Sepse në Nion të Zvicrës është hedhur shorti për fazën e eliminimit direkt në garën më të madhe evropiane për klube Ligën e Kampionëve. 16 skuadra të mbetura në garë kanë mësuar emrat e kundështarve në 1/8 e finales në Ligën e Kampionëve. Shorti është hedhur edhe për ndeshjet Europa League dhe Conference League. E për këtë temë tani në studio kam edhe kolegën time Natalia Tahiri. Përshëndetje Natalia, mirë se erdhe në Alive. Përshëndetje dhe për ty flaka gjithmonë knaci. Knacia dhe ime dhe të flasim për sport, sepse dhe dje janë hidhur pra tre shorte të kompeticioneve faktikisht evropiane, por po nisim me atë Ligës së Kampionëve. Çfar ndodhi pra në fazën e 1/8-s? Çfar ndeshje do të luhen? Në fakt, flaka, kemi ndeshje mjaft interesante, një ma vetë se i dim, pra se cilët skuadra kanë shkuar tutje, nga vendi i parë, si dhe nga vendi i dytë. Ndeshje që në fakt nga të gjithë po konsiderohen si më interesante, si dhe derbi, ishin ajo në mes të Interit dhe Atletico Madrid, me të vërtet vëmendja do jetë e gjitha në këndeshje, po ashtu dhe Porto Arsenal nuk do të lënë anash as pak, sepse edhe kjo është një ndeshje shumë interesante, mirë po sigurisht edhe Napoli Barcelona. Barcelona, pra, nuk e di, do të thotë ndeshje fantastike, pra, tamam, futbol i bukur do luhet dhe do kemi knaci të shumë, unë paka shumë po i pëceko edhe skuadrat e tjera, pra, me cila ekipe do përballen. Kampioni në fuqin, fakti këti kompeticioni, Manchester City ka pasur ndeshjen më të lejtë, do të thotë shorti, ka qenë fati ka qenë anën e Manchester City për këtë short, pasi do përballet me danezët e Copenhagen, me të vërtet një skuadër jo që duhet nënvlerësuar mirë, po që City ne e dim pra edhe vitin e kaluar se fitoj tripletën dhe me të vërtet janë fantastik, edhe pse këtë sezon nuk është që janë aty ku, shmir, po, nuk janë treguar dhe aqmirë si që janë treguar vjetë, mirë, po prapë se prapë në letër janë më favoret. Në këtë rast, ndoshta ke edhe ndeshje tjera për t'i përmendur, mirë po edhe na intereson se kur do të luhen këto ndeshje, kur do të mund ta kemi knatësinë të ndjekim ndeshjet. Patjetër, flaka do të thotë më një herë nga data 13 deri më 21 shkurt të vitit 2024 çdo natë do të kemi një ndeshje. Ndërkaq ndeshjet kthyse pasi të luhen ndeshjet e para, ndeshjet kthyse do të luhen nga data 5 deri më 13 mars, pra prapë çdo natë nga një ndeshje. Me të vërtetë do ketë shumë ndeshje që do jenë shumë interesante, ti veç i përmendë prave që është hedhur shorte edhe në dy grupet e tjera. Po, të kalojmë te Europa Liga. Patjetër, kalojmë atje. Kemi shumë shorte që janë hedhur ditën e djeshme, të gjitha dëshirojmë të kuptojmë çka po ndodh edhe te Europa Liga, pse edhe të shorteve. Te Europa Liga ka pasur me të vërtetë ndeshje interesante, një gjë duhet theksuar. Skuadrat që kanë përfunduar në vendin e tretë të Ligës së Evropës, të Ligës së Kampionëve kanë shkuar direkt pra si në krye të grupeve përkatëse në Ligën e Evropës. Do të thotë vendet e treta të Ligës së Kampionëve janë atje. Kështu që njëherë do të zhvillohen ndeshjet më interesante janë në fakt që është Roma Feyenoord. Ne kemi pasur vitin e kaluar finalen e Ligës së Konferencës ku është ndeshur Roma me Feyenoordin. Me të vërtetë do të kemi një finale të përsëritur, duke marrë parasysh që këto dy skuadra janë shumë të mira, sidomos në këtë kompeticionin e Ligës së Evropës. Ndërkaq edhe Milanin do ketë një punë lehtë me Ran skuadrën franceze, ndërkaq Galatasaray përballet me çekët e Sparta Pragës. Kemi edhe ndeshje tjera të cilat i shohim edhe në vazhdim, mirë po vlen të cekët që nga këto çifte, të cilat shkojnë tutje do përballen pasaj me skuadra të mëdha, siç është Liverpooli, West Ham, Brighton, Rangers, Atalanta, Villarreal, Slavia Praga dhe Bayern Leverkusen. Pra nuk do kenë as pak fund të lehtë nëse veç vazhdojnë tutje këto skuadra. Përndryshe besoj flaka dhe ty të intereson edhe publikut se kur do zhvillohet edhe Liga e Evropës, e cila fillon pra me datën 15 shkurt të vitit 2024, edhe ajo ato tektime do zhvillohen pasaj pas 22 shkurtet. Do të kemi vetëm sport, ha? Nga shkurti i tutje, vetëm sport çdo natë. Do pushojmë pak në janar pra, pas festave të fund vitit, kështu që do jemi të gatshëm. Po për Conference League, kush do të luajë në Conference League? Edhe në Conference League në fakt kanë qenë disa ndeshje interesante, Shtrum Graz Slovan Bratislava, një ndeshje me të vërtet interesante. Pastaj do kemi edhe Real Betis me Dinamo Zagreb, edhe kjo ndeshje fantastike, duke marrë parasysh që në La Ligë Spanjolle luan një loj krejtësisht të kundërt për asaj që ne në shtetet balkanike jemi mësu ta shojmë ose edhe ta kemi në fush bash, po ashtu dhe do ketë edhe ndeshje tjera shumë interesante, kujtojmë pra që fituesit që shkojnë tutje, pasaj do përballen me Aston Villën, Fenerbahçen, Viktoria Plzen, Club de Brush, Fiorentina, do të thotë edhe këtu do ketë skuadra shumë të mira,
pa keq që nuk e kemi edhe Ballkanin, pasi fati mundësin të ishte dhe ajo pjesë këto, mirë po ja që nuk ishte fati në anën e tyre, ndërka që edhe këto fillojnë nga 15 shkurti, pra edhe Liga e Konferencës, ku pra do kemi mundësi sa të dojmë të shojmë ndeshje. E qartë, Natalia, gjithashtu edhe mbrëm në Tiranë janë darë çmimet e më të mirë. Me një spektakl ku morën pjesë pra edhe krerët e shtetit, çfarë ndodhi aty, si shkuan gjithë çmimet, kujt ju ndanë, atrego edhe më shumë. Ka qenë me të vërtet një mbrëmje gala shumë e mirë dhe shumë interesante, pra si që thirët nga Federata Shqiptare e Futbolit FSHF, pra më të mire 2023, është ndarë një çmim kogja interesant, ku quhet titullin deri kombit në futbol, e që ju është dhënë kombëtarës Shqiptare të futbolit, pra për shkak të kualifikimit në tutje në Evropianit 2024, kujtojmë që Shqipria për hirtë të dytë pra në isurinë e saj, po shkon kështo mirë, po qash me veçanta është për hirtë të parë është renditur e para në grup dhe duke dominuar tërësisht pra të gjitha skuadra, të gjitha kombëtare që ka pasur në atë grup, për të gjithë duke filluar edhe nga kryeministri i Shqipërisë, pashtu edhe nga kryetari Federatës së Shqipërisë, të gjithë janë ndjerë shumë të lumtur dhe kanë vlerësuar jashtë mase, do të thotë, kontributin edhe nga kombëtarja shqiptare. E në këtë rast edhe trajneri i kombëtarës Silvinio i vije që u bë shqiptar, ë? Po, flaka. More dhe ai pasaportën shqiptare, si ndodhe kjo? Unda për gjithë lojtarët, apo se? Po, flaka, në vakë gjatë mbrëmje, si rjedhoj, do të thotë ku ishte i praneshëm pra edhe kryeministri Edi Rama, gjatë fjalimit e ti pra në këtë mbrëmje gala më të miret 2023, ka bërë të ditur pra vendimin për ti akorduar pasaporta diplomatike stafit teknik, si dhe trajnerit Silvinio pashtu edhe lojtareve të cilët ne i vecedim që shumica pra dhe janë nga Kosova, po e cekim Mirlindaku për shambull. Pas përfundimi pra të një fjalimit të shkurtë të kryeministrit të Republikës e Shqipëris, a i kaftuar në skem pasaj presidentin e FSHF-s Armando Duka, po ashtu dhe presidentin e Shqipëris, ku edhe a i shte i praneshëm Bajram Begaj për t'i dhëm pra pasaportat qiptare. Bajram Begaj pra presidenti i Shqipëris e përgëzojnë fakt dhe i dha pasaportën diplomatika apo shqiptare edhe trajnirit Silvinio, i cili është njërë shumë falenderuz edhe duka thënë që ka të reguar pro karjenën e tisi nga ka shkuar dhe nga ka kaluar dhe ka thënë që tani jam në Tiran dhe pëndihem shumë mirë dhe shumë i lumtur që tashmë kam edhe pasaportën shqiptare. Me këtë rast, urime gjithve për gjithë këto pasaporta shqiptare diplomatike. E Natalia, të falendroj edhe ty shumë për kohën edhe gjitha informacionet që në dhe saj për këtë sportit. Ishte knaci. Falenderit, nga ty flaga gjithë më knaci të jemi ty. Falenderit. Shikues të nderuar, po kalem me një herë tek një tem tjetër që ka të bëj me kulturën, sepse artisti shqiptar Bledar Cakalli ka vendosur që talentin e ti prej pikturit ta përdur për të kujtuar figurat e mdha të kombit shqiptar. Pas shumë projekte që anë e banë Shqipëri, së 30 vjeçari së fund,